Ekziston një simbol i lashtë, një gjarpër që hap bishtin e vet, Uraborosi. E gjen në kozmologjinë azteke, si fundin e botës, në filozofinë greke, si përjetësi, në alkiminë mesjetare, si sekretin e transformimit. E njëjta figurë, kuptime të ndryshme. Por ka diçka që të gjitha këto kultura e kanë kuptuar, dhe ne e kemi harruar. Ajo që të mban gjallë, mund të jetë po ajo që të shkatërron. Vetë konsumimi. Një cikël që ushqehet me veten, derisa nuk mbetet asgjë. Dhe pikërisht këtë bën mendja jote. Ajo krijon një version tëndin. Versionin e pranueshëm, versionin e suksesshëm, versionin që përshtatet. Dhe pastaj e kalon gjithë jetën duke e mbrojtur atë version, duke e forcuar, duke refuzuar ta lësh të ikë. Edhe kur ai version po të shkatërron, ti do të lësh punën që po të shteron, dhe mendja jote të thotë, ke investuar 10 vite, nuk mund ta hedhësh poshtë. Ti do të ndjekësh diçka që ka vërtet rëndësi për ty, dhe mendja jote të thotë, kjo nuk është realiste. Njerëz si ti nuk bëjnë gjëra të tilla. Ti do të ndalosh së përformuari dhe thjesht të jesh vetvetja. Dhe mendja jote po shpërit, po sikur të refuzojnë, po sikur të mos mjaftosh. Reklama. Mendja jote, në përpjekje për të mbrojtur, bëhet roja jote e burgut. Gjarpëri që hap bishtin e vet. Krijon dhe shkatërron, ndërton dhe glaboron. Dhe cikli nuk thyhet kur, sepse cikli është gjithçka që nje. Shumica e njerëzve jetojnë kështu gjithë jetën. Optimizojnë performancën, mbrojnë personën që kanë ndërtuar, dhe investojnë dekada duke u bërë dikush që në thellësi as nuk janë të sigurt nëse duan të jenë. Dhe nuk e kuptojnë që janë të bllokuar, derisa diçka çahet. Një krizë, një humbje, ose ai momenti i heshtur në orën 3 të mëngjesit, kur maska bie. Dhe për herë të parë, e shohin qartë. Kam jetuar përgjigjen e dikujt tjetër, për një pyetje që nuk e kam bërë kurrë. Dhe aty vjen zgjedhja. Të kthehesh prapë në gjumë, ose të zgjohesh dhe të pyesish. Cila pjesë e mendjes sime ka qenë në timon gjithë këtë kohë? Sepse kjo histori është pikërisht për atë zgjedhje. Për mënyrën si mendja jote mund të punojë kundër teje. Si formohet ky cikël, ky Uraboros. Dhe si mund ta thyesh përpara se të konsumoj plotësisht. Në vitin 1973, një antropolog me emrin Ernest Becker publikoi një libër, The Denial of Death. Ai fitoi çmimin Pulitzer 2 muaj pas i vdiq. Kancer. 49 vjeç. Koha këtu ka peshë, sepse kemi të bëjmë me një njeri që kaloi vite duke studiuar mekanizmat psikologjik që njerëzit përdorin për të mohuar vdekjen. Një njeri që e kuptonte frikën e saj, më mirë se pothuajse kushdo tjetër. Dhe megjithatë, ajo njohuri nuk e shpëtoi. Por ajo që la pas, ishte shumë më tepër se një teori mbi vdekjen. Ishte një lloj harte, një mjet për të kuptuar pse kaq shumë njerëz zgjohen një ditë pas dekadash dhe kuptojnë që kanë jetuar jetën e gabuar. Teza e tij është e thjeshtë, por e rëndë. Njeriu nuk mund të përballet me realitetin e vdekjes së vet, pa u përmbytur nga ankthi. Ne vim nga asgjëja. Bëhemi të vetëdijshëm. Mësojmë të duam, të shpresojmë, të ëndërrojmë. Dhe një ditë, kthehemi përsëri në asgjë. Kjo është një vërtet që nuk përballohet lehtë. Kështu që ne nuk e përballojmë. E mohojmë.
Dhe pikërisht mënyra si e mohojmë fillon të formësoj gjithçka në jetën tonë. Becker thot se ka 2 rrugë. 2 mënyra për t'ju shmangur kësaj të vërtete. 2 forma të asaj që ai e quan heroizëm. E para, heroizmi kulturor. Ti merr një rol që tashmë ekziston. Bësh një punojës i mirë. Një qytetar i respektueshëm. Një njeri normal. Futesh në sisteme që kanë qenë aty para teje. Dhe që do të vazhdojnë edhe pasi të mos jesh më. Dhe aty gjen një lloj pavdeksie. Sepse je pjesë e diçkaje më të madhe. Kompania, kombi, tradita. Ti ke rëndësi, sepse përket. E dyta, heroizmi personal. Këtu nuk përshtatesh. Krijon. Zhvillon ato që është vetëm e jotja. Shpreh veten tënde autentike. Art, ide, punë që mund të vinte vetëm nga ti. Dhe pavdeksia këtu nuk vjen nga përkatësia, por nga fakti që je i pazvendësueshëm. Ti ke rëndësi, sepse je unik. Por shumica e njerëzve nuk e zgjedhin këtë rrugë. Jo sepse është më e keqe, por sepse është më e pasigurt. Dhe pikërisht këtu fillon cikli. Këtu lind Uraborosi. Këtu mendja fillon të hajë vetveten. Sepse për të qenë pjesë e sistemit, duhet të lësh diçka pas. Heroizmi kulturor kërkon që të shtypësh pjesë të vetes. Pjesët e çuditshme, pjesët e pakëndshme, pjesët që duan gjëra që sistemi nuk i vlerëson. Dhe kështu mendja ndahet në 2. Njëra pjesë bëhet menaxheri, zëri që thot, kjo është kush jemi, kjo është çfarë bëjmë, mos e vë në dyshim. Është pjesa që kërkon miratim, që i trembet refuzimit, që ka nevojë të përkas. Dhe pastaj është pjesa tjetër. Ajo që e di çfarë do në të vërtetë. Ajo që kujton kush ishe, para se të mësoje të performoje. Kjo pjesë mbyllet, shtypet. Dhe mendja jote shpenzon një sasi të jashtëzakonshme energjie, vetëm për ta mbajtur të mbyllur. Sepse nëse ajo del, nëse e dëgjon vërtet, atëherë mund të duhet të ndryshosh gjithçka, mbyllur. Sepse nëse ajo pjesë del në sipërfaqe, nëse e dëgjon vërtet, atëherë gjithçka mund të vihet në lëvizje. Mund të duhet të pranosh se puna që ke mbrojtur për 10 vite nuk është ajo që do. Se identiteti që ke ndërtuar me aq kujdes nuk është një person, është një rol, një performancë. Dhe ndoshta do të duhet të rrezikosh gjithçka që është e rehatshme dhe e sigurt, për diçka që është e vërtetë, por edhe e frikshme. Prandaj mendja jote nuk të lot ta dëgjosh atë zë. E mbulon, e justifikon, e racionalizon, dhe të mban brenda ciklit, gjarpri që ha bishtin e vet. Filozofi danez Soren Kierkegaard e përshkruante ndryshe. Ai e quante të harrosh emrin tënd hyjnor. Jo emrin që ke në dokumente, por emrin që ishte i yti, përpara se bota të tregonte kush duhet të jesh. Para se të mësoje cilat ëndra janë realiste dhe cilat fëminore. Para se të kuptoje që disa versione të vetes pranohen dhe të tjera refuzohen. Duke shkruar në Danimarkën e viteve 1840, Kierkegaard shihte diçka të çuditshme. Njerëzit po bojshin të huaj për vetveten, të rrethuar nga turma, të zhytur në jetën e përditshme. Gjithnjëri më të zgjuar për mënyrat e botës, por në gjitha të zënje, po harronin kush ishin në të vërtetë. Nuk guxonin të besonin në veten e tyre. U dukej shumë e rrezikshme të ishin vetvetja. Sepse
Është shumë më e lehtë dhe shumë më e sigurt të jesh si të tjerët. Të bëhesh një kopje, një numër, një pjesë e turmës. Kierkegaard e quajti këtë sëmundja deri në vdekje. Jo trishtim, jo depresion, por një gjendje më e thellë, dëshpërimi i të mos qenit vetvetja. Dhe pjesa më e rëndë, shumica e njerëzve as nuk e din që janë në këtë gjendje. Ata duken mirë, funksionojnë, kam punë, marrëdhënie, rutina që punojnë, por nuk e kuptojnë që kanë humbur diçka thelbësore. E shoh tek kudo. Njerëz në të 30-tat, 40-tat, 50-tat, që janë bërë mjeshtër në dukjen kompetent, që kanë optimizuar jetën e tyre për matje të jashtme, status, para, tituj. Dhe prap, mjafton t'i shohësh në sy. Ka diçka të fikur aty. Një lloj mpirjeje, një ndjesi sikur nuk po jetojnë, por po ekzekutojnë një program. Nuk janë të palumtur në mënyrë dramatike. Janë diçka më e rrezikshme se kaq. Janë të mpirë. Kjo është ajo që ndodh kur menaxheri brenda teje merr kontrollin total. Kur pjesa jote autentike shtypet aq thellë sa harron që ka ekzistuar ndonjëherë. Dhe atëherë bëhesh, siç e përshkruante Virginia Woolf, gjithçka duket në rregull nga jashtë, por brenda ka vetëm boshllok. I mpir, i pandjeshëm, indiferent. Uraborusi që vazhdon të haj veten, derisa nuk mbetet asgjë, përveç performancës. Por ja ku qëndron rreziku i vërtet. Kjo performancë funksionon. Ti avancon në punë, fiton respekt, grumbullon të gjitha shenjat e suksesit. Dhe mendja jote e përdor këtë si provë. Shiko, po funksionon. Kjo është kush je. Dhe ai zëri tjetër, ai që shfaqet ndonjëherë në heshtje, në orët e vona të natës. Ai që pyet, a është kjo vërtet ajo që dua? Etiketohet menjëherë si frikë. Mos e dëgjo, është vetëm pasiguri. Dhe cikli forcohet edhe më shumë. Çdo sukses e bën më të vështirë të vësh në dyshim. Çdo vit që investon e bën më të kushtueshme të ndryshosh drejtim. Çdo hap që ndërton këtë version e varros edhe më thellë atë që je në të vërtetë. Derisa një ditë je 45 vjeç, me një karrierë që nuk e ke zgjedhur kurrë, me marrëdhënie të ndërtuara mbi një version të rrejmë të vetes, dhe me një ndjesi që nuk të lë rehat, që ke jetuar jetën e dikujt tjetër. Dhe ironia më e madhe nuk është se po vuan, është se nuk po vuan mjaftueshëm për të ndryshuar. Je rehat. Je i sigurt. Funksionon. Por brenda je bosh. Plotësisht i vdekur. Friedrich Nietzsche e pa këtë me një qartësi të frikshme. Ai tha, problemi nuk është vetëm frika, është dembelizmi. Sepse çdo njeri, thellë brenda vetes, e di që është unik. E di që kjo jetë është e vetmja që do të ketë. E di që kombinimi i përvojave dhe perspektivave të tij nuk do të përsëritet kurrë. Por çfarë bëjmë? E fshehim këtë të vërtetë. Fshihemi pas zakoneve, pas opinioneve të tjerëve, pas asaj që konsiderohet normale, realiste, e pranueshme. Dhe kështu, pa e kuptuar, zgjedhim të mos jemi vetvetja. Pse ndodh kjo? Sepse në thelb nuk është vetëm frika. Është diçka më e thjeshtë dhe më e pakëndshme për të pranuar. Jemi dembel. Të bëhesh vetvetja, vërtet vetvetja,
Jo thjesht të ndërrosh për këtë, por ta jetosh çdo ditë. Kërkon një përpjekje të jashtëzakonshme. Duhet të rezistosh vazhdimisht tundimit për të përshtatur. Duhet të pranosh që do të keq kuptohesh. Duhet të ndërtosh kuptimin tënd, në vend që ta marrësh gati nga sistemi. Dhe duhet ta bësh këtë pa garanci suksesi, pa duar trokitje, pa sigurinë që je në rrugën e duhur. Është e lodhshme. Dhe pikërisht për këtë arsye, shumica nuk e bëjnë. Zgjedhim atë që Nietzsche quante karroca me san. Ke dy mundësi: të hipësh mbi një kal të egër, ose të flesh në një karrocë që lëviz vetë. Kali është i gjallë, i rrezikshëm, i paparashikueshëm. Mund të të rrëzoj, mund të të çojë në vende që nuk i kishe planifikuar. Por je zgjuar, je i pranishëm, po e drejton. Je në një marrëdhënie me diçka të gjallë, ndërsa karroca me san është e rehatshme. Je në lëvizje. Madje mund t'i thuash vetes që po shkon diku, por nuk je ti që zgjedh drejtimin. Ajo ishte në lëvizje para se të hipje. Ti thjesht po bartesh nga një vrull që nuk është i yti. Dhe sepse është kaq e rehatshme, sepse të gjithë të tjerët janë në të njëjtën karrocë, ti bie në gjumë. Dhe pa e kuptuar, kalon gjithë jetën në gjumë, i transportuar nga forca që nuk i ke vënë kurrë në dyshim. Kjo është Uroborosi, në një formë tjetër. Mendja jote zgjedh rehatin mbi gjallërinë, sigurinë mbi autenticitetin, të njohurën mbi të mundshmen. Dhe në këtë proces, konsumon vetveten, vetëm për të ruajtur veten. Por kjo nuk është vetëm filozofi. Kjo po ndodh realisht në trurin tënd. Ian McGilchrist, një psikiatër që ka studiuar për dekada trurin e ndarë, zbuloi diçka thelbësore. Dy hemisferat e trurit tënd nuk përpunojnë vetëm informacione të ndryshme. Ato krijojnë dy mënyra të ndryshme të parit të botës. Hemisfera e majt është menaxheri. Ajo kërkon rregull, kategoritë, sigurinë, qartësinë. Ka nevojë të ketë të drejtë. Është zëri që të thotë, kjo është realiste. Kjo është ajo që bëjnë njerëz si ti. Kjo është rruga e sigurt. Mos devijo. Ndërsa hemisfera e djathtë është zëri që ke shtypur. Ajo sheh nuanca, sheh mundësi, sheh lidhje që nuk janë të dukshme me njëherë. Është rehat me pasigurinë. E përjeton jetën si diçka të gjallë, të rrjedhshme, të hapur. Dhe ajo bën një pyetje të thjeshtë, por të rrezikshme. Po sikur të ketë një mënyrë tjetër. Të dyja këto pjesë të mendjes janë thelbësore. Hemisfera e majt të ndihmon të funksionosh në botë, të jep strukturë, rregull, orientim. Por hemisfera e djathtë është ajo që të lejon të jetosh vërtet. Problemi, siç argumenton McGilchrist, është se në kulturën moderne perëndimore, balanca është prishur. Hemisfera e majt ka marrë kontrollin, pothuajse si një grusht shteti i heshtur. Sot jetojmë në një botë të ndërtuar sipas logjikës së saj. Efikasiteti mbi kuptimin, të dhënat mbi urtësinë, kategoritë mbi individin, sistemet mbi shpirtin. Siç thot vetë McGilchrist, hemisfera e majt ka nevojë për siguri dhe për të pasur të drejtë, ndërsa hemisfera e djathtë është ajo që mund të mbajë disa mundësi të hapura njëkohësisht, pa u nxituar drejt një përfundimi. Dhe këtu lidhen dy llojet e heroizmit që përmendëm më parë. Heroizmi kulturor është zëri i smajtës. Më jep një rrugë të qartë, më thuaj rregullat, më trego si duket suksesi
dhe unë do të optimizoj për ta. Ndërsa heroizmi personal është zëri i së djathtës. Nuk e di ku më çon kjo. Po eksploroj, po zbuloj, dhe jam në rregull me faktin që ende nuk e di, sepse vetë procesi është qëllimi. Por ja ku qëndron tragjedia. Kur hemisfera e majt merr kontrollin total, ti humbet aftësinë për të imagjinuar një rrugë tjetër. Ideja e të jetuarit ndryshe të duket si rrezik, si kaos, si papërgjegjësmëri. Nuk mund të shohësh atë që ke humbur, sepse pikërisht ajo pjesë e mendjes që do ta njihte është heshtur. Kjo është forma neurologjike e uroborosit. Një pjesë e mendjes që ha tjetrën. Menaxheri që shuan eksploruesin. Performuesi që zhduk personin. Edhe më e rrezikshmja, ti nuk e kupton që po ndodh. Sepse hemisfera e majt kontrollon historinë që i tregon vetes. Është ajo që interpreton jetën tënde. Dhe sigurisht ka interes të justifikojë dominimin e vet. Kështu që të bind, po bën gjën e duhur, po sillesh me përgjegjësi, po mendon në mënyrë realiste. Nuk je si ata që ndjekin ëndra pa bazë. Ti je praktik, i qëndrueshëm, i zgjuar. Dhe ndërkohë, zëri tjetër fillon të zbehet. Ajo pjesë që e di çfarë do vërtet, bëhet gjithnjë më e qetë, derisa një ditë nuk e dëgjon më fare. Derisa harron që ka ekzistuar ndonjëherë. Dhe pikërisht këtu fillon mekanizmi. Këtu mëson mendja jote të haj vetveten. Më lejo të ta tregoj si ndodh. Je 5 vjeç. Vizaton një elefant ngjyrë vjollc. Je i emocionuar. E ke krijuar vet. Ja tregon mësuesit. Dhe ai të thot, elefantët nuk janë kështu. Përdor gri. Dhe pa e kuptuar, mëson diçka. Që ajo që sheh ti nuk është e saktë. Që ajo që ndjen ti duhet korrigjuar. Që përgjigja e duhur është ajo për të cilën bien dakord të gjithë. Është një moment i vogël, por regjistrohet. Hemisfera e majtë e shënon. Konformiteti sjell miratim. I je 16 vjeç. Të tërhiq filozofia. Ke pyetje, kuriozitet, dëshirë për të kuptuar. Por prindrit të thonë, filozofia nuk të ushqen, studio biznes. Dhe ti mëson diçka tjetër, që ajo që të thërret nga brenda nuk ka aq pesh, që vlera matet nga tregu. Një tjetër shënim për menaxherin brenda teje. Dëshira autentike e barabartë me e papraktikueshme. Je 25 vjeç. Ke një punë korporate që e urren, por ka një titull që tingëllon mirë. Dhe njerëzit rreth teje të thonë, sa me fatje, do të doja të isha në vendin tënd. Dhe ti mëson ndoshta mësimin më të rëndë, që ajo që ndjen brenda nuk ka rëndësi, që ka rëndësi vetëm si duket nga jashtë. Dhe kështu, modeli vendoset. Hemisfera e majt tashmë ka prova. Ka mësuar se siguria vjen nga kontrolli, se përshtatja të mbron. Dhe fillon procesi ngadalt, shtres pas shtrese, vit pas viti. Menaxheri mbivendos eksploruesin, performuesi shtyp personin. Derisa në të 30-tat, 40-tat, 50-tat, ti nuk e kujton më që ai person ekzistonte ndonjëherë. Dhe jo, kjo nuk është një komplot. Askush nuk po ta bën me qëllim të keq. Është thjesht mënyra si sistemi vazhdon veten, përmes mira momenteve të vogla, pothuajse të padukshme. Momente ku mëson se të përshtatesh është më i sigurt se të dallosh. Të ndjekësh është më i zgjuar se të eksplorosh. Dhe se harta e të tjerëve është më e besueshme se busulla jote e brendshme. Dhe duhet pranuar. Kjo funksionon. Krijon njerëz që mbajnë punë, që paguajnë faturat,
që ndërtojnë familje, që mbajnë shoqërinë në këmbë. Por e bën këtë me një kosto. Koston e gjallërisë së tyre. Poeti David White e thot kështu: çmimi i vitalitetit ton është shuma e të gjitha frikrave tona. Çdo herë që zgjodhe sigurinë në vend të së vërtetës tënde, pagove diçka, një grim energjie, një shkëndi drite. Dhe e bëre këtë aq shumë herë sa harrove si ndihet të jesh plotësisht i gjallë. Kështu formohet Uraborusi. Jo nga një tradhti e madhe, dramatike ndaj vetes, por nga mira tradhti të vogla, të përditshme, që as nuk i njeh si të tilla në atë moment, sepse të gjithë po bëjnë të njëjtën gjë. Dhe kur të gjithë janë të mpirë, Mpirja fillon të duket normale. Tani, le ta zbresim këto në tokë. Si duket kjo në jetën reale? Çfarë ndodh me njerëzit kur Uraborosi merr kontrollin? Mendo për Vincent van Gogh. Gjatë gjithë jetës së tij, shiti vetëm një pikturë. Një. Jetoi në varfëri. Familja mendonte se po e çonte jetën dëm. Shoqëria nuk kishte vend për të. Dhe prap, ai vazhdoi të pikturonte. Jo sepse do ta bënte të suksesshëm, jo sepse dikush po e kërkonte, por sepse ishte e vetmja mënyrë që dinte për të qenë vetvetja. Ai zgjodhi rrugën më të vështirë, heroizmin personal. Refuzoi t'i bindet vetëm zërit të arsyes së ftohtë. Refuzoi ta shuajë atë pjesë brenda tij që kërkonte të shprehej. Vazhdoi të dëgjonte atë zë, ato që të gjithë të tjerët i thoshin ta injoronte. Dhe në fund, vdiq duke menduar se kishte dështuar. Kjo nuk është një histori me fund të lumtur. Nuk është një premtim që nëse ndjek rrugën tënde, do të shpërblehesh. Është diçka më e ashpër se kaq. Është një kujtesë për çmimin e refuzimit të Uraborosit. Për çmimin që paguan kur zgjedh të mos e lësh mendjen të haj vetveten, edhe kur çdo zë përreth të shtyn drejt konformitetit. Sepse Van Gogh kishte një alternativë. Mund të kishte ndaluar, mund të kishte marrë një punë normale, mund të kishte jetuar një jetë të qetë, të pranueshme, të sigurt. Dhe hemisfera e majt, ajo zë i brendshëm racional, i bërtiste pikërisht këtë. Kjo nuk po funksionon. Kjo është jo praktike, po dështon. Por kishte diçka tjetër, një njohuri më e thellë, një zë që nuk matet me logjik, që e kuptonte një të vërtet të thjesht. Të dështosh duke qenë vetvetja është më mirë se sa të kesh sukses duke qenë dikush tjetër. Nuk është më e lehtë, nuk është më e rahatshme, nuk është as më racionale, por është më e gjallë. Dhe në fundit, nuk është rehatia ajo që e bën një jetë të vlefshme. Është gjallëria. Tani krahasoje këtë me një histori tjetër, një rrugë tjetër. Njoh një njeri, le ta quajmë David, 47 vjeç, partner në një firmë të madhe, i suksesshëm sipas çdo standardi që njeh bota. Dhe megjithatë, plotësisht i zbrazët brenda. Ai më thot diçka që të mbetet në mendje, që nuk ka ndjer asnjë emocion të vërtet për punën e tij prej 15 vitesh. Është i Zoti në atë që bën, fiton mirë, ka status. Por kur e pyet, çfarë do në të vërtet? Hesht, sepse nuk e di. Jo se nuk ka përgjigje, por sepse nuk e dëgjon më. Ajo pjesë e tij është heshtur për shumë gjatë. Ai e di çfarë duhet të doj. Partneritet, prestigj, pasuri. Këto janë metrikat që i njeh mirë. Janë të qarta, të matshme, të sigurta. Por ajo që do vërtet, Ai sinjal është bërë aq i dobët sa nuk arrin më ta dalloj. Kjo është forma përfundimtare e Uraborosit. Gjarpri ka ngrënë aq shumë nga vetja, sa pothuajse nuk ka mbetur asgjë. Vetëm roli, vetëm funksioni, vetëm performanca. Një makinë që vazhdon të funksionojë. Dhe pjesa më e dhimbshme, ai e di
Nuk është i pavetdijshëm, nuk është i paditur. E ndjen që diçka nuk është në rregull. E di që kjo nuk është jeta që do. E di që është i bllokuar në një cikël që vetë ka ndërtuar. Por për ta thyer atë cikël, do të duhej të përballej me diçka shumë më të rëndë. Do të duhej të pranonte që 25 vitet e fundit mund të kenë qenë një gabim. Do të duhej të linte pas gjithçka që ka ndërtuar, të hiqte dorë nga identiteti që e mban. Dhe më e frikshmja, do të duhej të përballej me pyetjen: kush jam pa këtë performancë? Kjo është një zbrazdi që shumë njerëz nuk e përballojnë dot. Kështu që ai qëndron, vazhdon të luajë rolin, vazhdon të mbrojë një jetë që në të vërtetë nuk e do. Sepse në atë pikë, ndryshimi nuk duket si zgjedhje, duket si vdekje. Dhe në një farë mënyre është vdekja e personës, vdekja e imazhit, vdekja e historisë që i ka treguar vetes për vite me radhë. Por alternativa është një tjetër lloj vdekjeje, më e ngadalt, më e heshtur. Vdekja e energjisë, vdekja e gjallërisë, vdekja e gjithë shkaje që mund të kishte qenë nëse do të kishte dëgjuar atë zë tjetër. Dhe kjo është zgjedhja që, herët avon, i del përpara kujdo. Cilën vdekje je gati të rrezikosh? Ato të vetes së rreme, apo ato të vetes së vërtetë? Shumica zgjedhin të sakrifikojnë të vërtetën, sepse është më e lehtë, sepse ndodh ngadalë, sepse nuk bie në sy. Mund të jesh bosh brenda dhe prap të avancosh. Prap të respektohesh, prap të dukesh sikur po bën gjithçka siç duhet. Dhe kjo është arsyeja pse Uroborosi është kaq i rrezikshëm, sepse nga jashtë nuk duket si dështim, duket si sukses. Pra, si thyet ky cikël? Si e ndalon gjarprin të hajë vetveten? Jo me një vendim të madh dramatik, por me diçka shumë më të thjeshtë dhe shumë më të vështirë. Praktik. Çdo ditë. Praktik për të dëgjuar të dy zërat brenda teje, jo vetëm njërin. Fillo këtu. Vëre momentin kur ata përplasen. Je gati të thuash po për diçka dhe ndjen një tërheqje të vogël brenda. Një ngurtësim, një ndjesi që po e bën nga detyrimi, jo nga zgjedhja. Ky është menaxheri që flet. Zëri që e di çfarë duhet të bësh. Ndalo për një moment dhe bëj një pyetje tjetër. Çfarë dua vërtet këtu? Jo çfarë është më e zgjuar, jo çfarë shmang konfliktin, jo çfarë duket mirë, por çfarë dua. Ndonjëherë të dy zërat bien dakord. Ajo që duhet bërë është edhe ajo që do. Atëherë, bëje. Por bëje si zgjedhje, jo si detyrim. Sepse kjo ndryshon gjithçka. Herë të tjera nuk përputhen. E di që duhet, por e ndjen qartë që nuk do. Dhe pikërisht këtu fillon vetdia. Sepse tani ke informacion. Tani mund të zgjedhësh. Ndoshta vendos ta bësh gjithsesi, por për arsye që i kupton dhe i pranon. Për familjen, për një përgjegjësi, për një qëllim që ka kuptim për ty. Kjo është krejt ndryshe nga ta bësh vetëm sepse duhet. Ose ndoshta vendos të mos e bësh. Thua jo. Zhgënjen dikë. Rrezikon gjykimin. Kjo është guxim. Ky është heroizëm personal. Është momenti kur zëri që ke heshtur për kaq gjatë, më në fund dëgjohet. Dhe ja thelbi. Kjo praktik nuk ka të bëjë me zgjidhjen gjithmonë të rrugës së vështirë. Nuk ka të bëjë me rebelim të vazhdueshëm. Ka të bëjë me një gjë shumë më të thellë. Të jetosh me vetdije. Të zgjedhësh në vend që të reagosh automatikisht. Kjo nuk të garanton sukses. Nuk të premton lumturi të përhershme. Por të jep diçka më të rrallë. Të bën të gjallë. Dhe të jesh i gjallë do të thotë
që të dy zërat brenda teje ekzistojnë, që të dy dëgjohen, dhe asnjëri nuk po e shkatërron tjetrin. Ndoshta kjo është maksimumi që mund të kërkojmë. Ralph Waldo Emerson e ka thënë shumë qartë që në vitin 1841 për mos konformitetin, bota të ndëshkon me pakënaqësinë e saj. Dhe nuk ishte duke egzageruar. Kur zbret nga karroca me san, kur ndalon së luajturi rolin që të gjithë presin nga ti, njerëzit e vënë re dhe reagojnë. Jo sepse janë keqdashës, por sepse ajo që po bën ti i trazon. Mos konformiteti yt e vën në pikpyetje konformitetin e tyre. Sepse nëse ti mund të dalësh nga ai skenar, nga ai modeli i gatshëm i jetës së duhur, dhe prapë të qëndrosh në këmbë, atëherë po tregon diçka të rrezikshme, që ai skenar nuk është i detyrueshëm, që është një zgjedhje. Dhe në momentin që bëhet e qartë që është zgjedhje, atëherë dhe ata që vazhdojnë ta ndjekin janë duke zgjedhur. Dhe nëse po zgjedhin, janë përgjegjës. Dhe kjo është pikërisht ajo përgjegjësi, nga e cila janë përpjekur të shpëtojnë. Prandaj kanë nevojë që ti të dështosh. Kanë nevojë që të kthehesh pas, që të provosh se dalja nga cikli çon në rrënim. Sepse nëse nuk çon, atëherë do të duhet të pyesin veten. Po sikur edhe unë të kem zgjedhur këtë jetë. Kjo është arsyeja pse ndryshimi është kaq i vështirë. Nuk është vetëm betejë brenda teje. Nuk është vetëm zëri yt i brendshëm që të tërheq mbrapsht. Është edhe zëri i të tjerëve. Është sistemi përreth teje që përpiqet të ruaj veten. Transformimi yt i kërcënon. Gjallëria jote e ekspozon mpirjen e tyre. Zgjedhja jote i detyron të shohin që edhe ata po zgjedhin. Dhe kjo nuk është e lehtë për të përballuar. Kështu që do të etiketojnë egoist, i papërgjegjshëm, po kalon një fazë. Do të tërheqin miratimin. Do të dyshojnë në vendimet e tua. Do të përpiqen të bëjnë të dyshosh në vetvete. Dhe në ato moment, hemisfera jote e majt do të kapet fort pas kësaj. Do të thotë, shiko, të gjithë po thonë të njëjtën gjë. Duhet i jesh gabim. Ky është testi i vërtet. Momenti ku vendoset nëse do ta thyesh ciklin apo do të kthehesh brenda tij. A mund të qëndrosh edhe kur je i vetmi që sheh atë që sheh? A mund t'i besosh atij zëri të brendshëm edhe kur çdo zë jashtë teje thot të kundërtën? A mund të zgjedhësh të jesh i gjallë edhe kur nga jashtë duket si dështim? Nietzsche e shtroi këtë si një eksperiment mendimi. E quajti kthimi i përjetshëm. Imagjino këtë. Një ditë, një demon shfaqet para teje dhe të thotë: do ta jetosh këtë jetë saktësisht kështu siç është. Pafundësisht. Çdo moment, çdo detaj. Përsëri. Dhe përsëri. Dhe përsëri. Pa asnjë ndryshim. Pa asnjë arratisje. Dhe pyetja është e thjeshtë. Si ndihesh? Si ndihesh? Nëse ndjem një lloj tmerri, nëse reagimi yt i parë është jo, çdo gjë përveç kësaj, atëherë kjo tregon diçka thelbësore. Tregon që jeta që po jeton nuk është zgjedhja jote e plotë, që je ende në atë karrocë me san, gjysmë në gjumë, duke u quar përpara nga një vrull që nuk të përket. Por nëse ndjen diçka tjetër, nëse brenda teje lind një po e qetë, e thellë. Po, do ta jetoja këtë sërish, pikërisht kështu. Atëherë ke prekur diçka të rrallë. Atë që Nietzsche e quajti amor fati, dashurin për fatin tënd. Jo thjesht ta pranosh jetën, por ta duash atë, ta zotërosh, ta krijosh. Sepse dallimi nuk qëndron te rrethanat. Van Gogh vdiq në varfëri, por ai e zgjodhi jetën e tij. Davidi jeton në rehati dhe luks, por jeta e tij e zgjodhi atë. Dallimi është tek drejtimi,
Kush është në timon? Cili zë po vendos? Cila pjesë e mendjes po udhëheq? Apo zgjedh me vetdije, apo thjesht po ndjek një rrugë që të është dhënë? Dhe ky dallim është gjithçka. Ernest Becker e kuptoi këtë në muajt e tij të fundit. Kanceri nuk negocion me filozofinë. Vdekja nuk ndalet sepse e kupton. Ajo vjen, gjithsesi. Por Becker kishte bërë diçka tjetër. Ai kishte jetuar duke ndjekur pyetjen e tij. Pyetjen që vetëm ai mund ta bënte. Në mënyrën që vetëm ai mund ta bënte. Ai nuk e kishte heshtur veten për t'u përshtatur. Nuk e kishte sakrifikuar të vërtetën e tij për miratim. Në një farë mënyre, ai e kishte thyer ciklin. Jo plotësisht, jo në mënyrë perfekte, por mjaftueshëm. Mjaftueshëm për të shkuar drejt fundit, duke e ditur që kishte jetuar si vetvetja. Jo thjesht si një rol, jo si një funksion. Kjo nuk është pavdekësi, nuk është fitore mbi vdekjen, por është e vetmja fitore që na lejohet, sepse Gjarpri është ende aty, ende duke ngrënë bishtin e vet, ende duke ofruar rehati përmes përsëritjes. Heroizmi kulturor është ende rruga më e sigurt, dhe shumica e njerëzve do ta zgjedhin atë. Dhe kjo është në rregull, sepse edhe ajo rrugë ka vleran e saj. Ajo e mban botën në lëvizje. Por nëse je ende duke dëgjuar këtë, atëherë diçka brenda teje është zgjuar. Një zë i vogël, por komgungulës, që thot: kjo nuk mjafton. Kjo nuk jam unë. Diçka po humbet dhe nuk mund ta lejoj. Dhe nëse e dëgjon atë zë, atëherë ke një zgjedhje. Mund ta shtypësh. Mund të vazhdosh si më parë, të qëndrosh rehat, funksional, por i mpir. Ose mund të fillosh të dëgjosh, të ndalesh dhe të pyesësh. Kush po drejton? Të vëresh çdo vendim. Është i imi apo thjesht duhet? Të fillosh të zgjedhësh me vetdije. Jo gjithmonë perfekt, jo gjithmonë me siguri, por zgjedhje reale. Sepse aty fillon gjithçka. Jo me një ndryshim të madh, por me atë moment të vogël ku ndalon dhe vendos të jesh zgjuar. Fillo ta thyesh uraborosin para se të konsumoj plotësisht. Sepse e vërteta është kjo. Gjarpri nuk do të ndaloj vetë. Nuk do të ndalet vetëm sepse ti e dëshiron. Duhet ta ndërpresësh ti. Çdo ditë, çdo moment, çdo zgjedhje. Duke ndaluar dhe duke pyetur. A është kjo e imja? A e kam zgjedhur unë, apo është thjesht ajo që duhet të bëj? Dhe kur përgjigjja është duhet, atëherë pyetja bëhet më e thellë. A e zgjedh gjithsesi për arsyet e mia, apo thjesht po ndjek një skenar të shkruar nga dikush tjetër? Kjo është praktika. Këtu fillon ndryshimi. Jo me një moment të madh dramatik, por me mira momente të vogla. Momente ku zgjedh vetdijen në vend të automatizmit, gjallërinë në vend të mpirjes, zgjedhjen në vend të konformitetit. Dhe mos u gënje, bota do të reagoj. Do të ndjesh presion, do të ndjesh kundërshtim. Zëri brenda teje, ai i vjetri, do të thotë se po gabon, dhe zërat jashtë teje do ta përforcojnë këtë. Do të thonë të kthehesh, të rikthehesh në gjumë. Por pikërisht aty vjen zgjedhja e vërtet. Zgjidh gjithsesi. Zgjidh kalin e egër mbi karrocën me san. Zgjidh të panjohurën mbi sigurinë e rreme. Zgjidh të jesh i gjallë mbi të qenit thjesht i sigurt. Zgjidh veten, edhe kur të gjithë të tjerët kanë nevojë që ti të jesh dikush tjetër. Sepse kështu thyhet cikli, jo duke e shkatëruar me një goditje, por duke dalë prej tij, përsëri dhe përsëri dhe përsëri. Derisa zgjedhja bëhet natyrë. Derisa nuk je më duke luftuar me ciklin, por thjesht nuk je më brenda tij. Derisa Gjarpri nuk ka më çfarë të haj.
sepse brenda teje ka lindur diçka tjetër. Diçka e vërtet. Diçka e gjallë. Diçka që nuk mund të vijë nga askush tjetër përveç teje. Nuk është e lehtë. Nuk është e sigurt. Nuk ka garanci. Por është e vetmja rrugë që e bën të përballueshëm këtë ekzistim. E vetmja rrugë që të lejon të përballesh me fundin dhe të thuash unë jetova. Sepse Uraborosi është ende aty, ende duke pritur, ende duke ofruar rehati përmes përsëritjes. Dhe pyetja mbetet: do të vazhdosh ta ushqesh apo më në fund do të çlirohesh? Faleminderit për vëmendjen dhe për kohën tuaj. Nëse ky episod ju dha vlerë, mos ngurroni të lini një pëlqim dhe një koment. Më ndihmon shumë të kuptoj çfarë ju rezonon më tepër. Nëse dëshironi të mbështesni më tej punën tonë, mund të kontribuoni edhe me donacione. Lidhjet i gjeni në përshkrim. Por mbi të gjitha, shpërndajini këtë podcast me miqtë tuaj. Bisedat si kjo marrin kuptim të plot kur ndahen dhe diskutohen. Ftojini njerëzit tuaj t'i dëgjojnë. Dhe pse jo, uluni bashkë dhe zhvilloni këto tema. Sepse idetë bëhen më të fuqishme kur kthehen në biseda të vërteta. Bashkë, miru dëgjofshin.